Dashur mes i mrikëtyrë këtu në rubrikën tonë WhatsApp. Faleminderit që po vazhdojnë shoqërimin me emisionin tonë. E thamë edhe në fillim të programit që është dhënë premiera në Teatrin Kombëtar të Kosovës, shfaqja e baletit Ngjyrat e Vallëzimit. Kjo premierë ka ardhë pikërisht në ditën ndërkombëtare të Vallëzimit nga koreografi turk Mehmet Balkan. Publiku e ka pritë tashmir këtë shfaqje saqë jo, s'po e zbuloj se sa që ka ndodhë, mirë po e zbuloj dy mësafirët e mi fillimisht, Fisniku ndë Leonorën, mirë se erdhët që të dytë. Para se që të njësim bisedën me juve, do doja që edhe publikut t'ju ofrojmë disa momente prej shfaqjes së mbrëmshme. Fajtoni, ta shohim storin edhe kthehemi mandej. Pikrisht në ditën ndërkombëtare të Vallëzimit, në Teatrin Kombëtar Trupa e Baletit të Kosovës shfaqi premierë Ngjyrat e Vallëzimit. Këtë shfaqje që e realizoi koreografi turk Mehmet Balkan përmes baletit rrëfen fazat e dashurisë së çifteve. Ritmi i muzikës, energjia dinamike e balerinëve dhe fotografia e projektorit solli freski në skenë për publikun. Sot është dita ndërkombëtare e Vallëzimit dhe për këtë arsye kemi vendosur ta shfaqim premierën e shfaqjes Ngjyrat e Vallëzimit. Dhe siç e dini, Vallëzim nuk është vetëm baleti, por tango, Vallëzimi folklorik e kështu me radhë. Dëshira ime ishte të bëj një shfaqje me një energji pak më ndryshe dhe të rrëfej shumë tregime brenda shfaqjes. Dhe në fund të bëhet një festë e madhe për ditën ndërkombëtare të Vallëzimit. Në fund dua të them, të gjithë ata që janë duke vallëzuar, urime dita ndërkombëtare e vallëzimit. Vazhdoni të vallëzoni. Celebration First World Dance Day. And by the way, I want to say for all the world who is dancing, doesn't matter which age, congratulations World Dance Day. Keep dancing. Për balerinët, bashkëpunimi me koreografin Balkan është motivim. Ata thonë se përgatitjet për këtë shfaqje kanë qenë të lodhshme. Por në fund, puna e tyre është përbyer me duart trokitit të gjata të shikuesve në sallë. Për publikun, faktikisht, është diçka e re. Edhe si që ceke, edhe muzika, edhe koreografia, edhe gjitha, edhe projektori, edhe dritat, edhe gjithë ekipi që ka punuar rrëth kësaj shfaqës, kanë qenë shumë të angazhuar dhe e kanë kryrë punën më të mirën të mëshme që e kanë bo. Mehmet Balkan është një emër sartë përmenet që na knaqëm, veç që përmenet sepse kemi pas një eksperiencë shumë mirë me të. Edhe dy premierat e kalume edhe këta. Kur kemi marrë lajmin që kemi bërë një projekt me të, jemi kohën një jashtëzakonisht gëzum. Edhe ka pas shumë punë intenzive, shumë lodhje, po ja ka vlejtë gjdo sekund që e kena hargju në salë dhe në skenë. Sa drejtori i baletit kombëtar të Kosovës, Ahmet Brahimaj, tha se shfaqja Ngjyrat e Vallëzimit në krahasim me dy shfaqjet e kaluara, Dasma dhe Lidhja, e ndan për shkak të harresë që sjell përfundimi. Baleti arriti në mënyrë edhe teknike edhe artistike me realizu projektin cilën e ka pra shtru koreografi Mehmet Balkan. Unë jam shumë i kënaqur edhe me koreografin, edhe me skenografin sa e pas, sonte kemi pas diçka të re me videoprojektor. Kemi pas edhe muzika ka qenë jashtëzakonisht e mirë, po edhe loja e balerinëve ka qenë në nivel të duhur artistikisht dhe teknikisht. Shfaqja Ngjyrat e Vallëzimit do të vazhdojë të jetë në repertorin e baletit kombëtar të Kosovës. Po dyshoj që jeni knaqës. Edhe ju, edhe komplet të trupa tjetër e baletit. Nuk e din që se kam po ndo një herë skinën në teatrit kombëtar me kaq shumë zyra, dhe pse vetë është ideja me pas shumë zyra, po duka bukur. Po, ka sen... A jeni befasu me këtë skin? A keni po ndo një herë kështu? Jo, është hera parë faktikisht se trupa e baletit bën një shfaqje me projekcion. Dhe ka qenë një emocion shumë i madhë dhe po ashtu edhe për publikun si edhe për ne, të punosh me
Mehmet Balkanin dhe Lale Balkanin, e cila është asistentja e kësaj shfaqje, si dhe bashkëshorti e tij, është një kënaqësi shumë e madhe si për ne, po ashtu edhe për ata, për arsye se është shfaqja e tretë që po e bëjmë me ta dhe raportet tona prej një koreografi dhe balerini kanë kaluar në më shumë miqësore. Besoj që edhe publiku tashmë i din shfaqjet që i bën ky koreograf dhe mezi i pret ato, edhe besoj që si ka shkuar një as kësaj herë. Okay. Leonora, tregoj edhe fisi që më nështira tretë që koreografi turk vjenë në Kosovë, por këtë herë e pame dhe vetë me qëfar shfa që i erdi. Cilat kanë qenë kërkesat e ti kësoj radhe? Qëfar kërkoj pre juve në gjyrat e valzimet? Më saktë, në shfaqet e kaluara kemi kalu shumë mirë me Mehmetin. Po këtë radhë, do më thonë si që ka cik edhe ai vetë në për intervistat e tjera, ka qeni ai që ka pa tek ne është një arritje shumë e madhe që për mbranda 2 viteve do më thonë, e ka pa gjë që na e kemi regullu gjatë këtyre viteve. Ai ka qenë shumë i befasum më sakt për këtë nivel që e ka prit, e ka gjetë, do më thonë të ne, edhe shfaqja ka kërku një teknikë ndryshe, nuk është diçka e jashtë zakonshme ose ndryshme, po teknika që e ka pas kjo shfaqe, ne e kemi koordinu shumë mirë dhe besoj që edhe i kanë unda shumë i knaqur, e ka cek edhe vetë. Doja që t'ju treguem edhe shikuzve pak se që kanë sakt përmban komplet shfaqja, që ka tregon si rëfim? Shfaqja është një shfaqje neoklasike, pra nuk është klasike dhe në vete nuk përmban ndo një fabul si që jemi mësuar të baletet klasike. Mirë po, edhe kjo shfaqje, si zakoni shfaqje të kalumit Balkanit, ka për tem dashurin, apo lidhjen ndërmjet mashkullit dhe femrës, intriga, tradhtin dhe gjitha gjëra që i karakterizojnë ata. Për ndryshe, role kryesore s'ka pas kjo shfaqje, po gjithë balerinët kanë pas pjesën e vetë në shfaqje dhe kanë mujtë me të regu vetën këtë shfaqje. Ndodhë shpesh kjo në për shfaqjet, mos ketë role kryesore, të gjithë kënë levizjet? Zakonisht në shfaqjet neoklasike ndodhë kështu, mirë po shfaqjet që kanë për temë, për shambull, një personaj, duhet me ndonë. A është përpos këti dalimit që duhet me pas në disa shfaqje me personaj, a është më mirë për juve si balerin të mos ketë role kryesore, të jenë të gjithë valtarë të barabartë në këtë rast në përshfaqe? Po, shumë djenje mirë, përshkak që pesha dhe me të ndatë në gjithë trupën, edhe gjithë njerëzit ose gjithë antarë të trupës kanë mundësi me të regu vetën, qofë me një duaja, qofë me një solë ose diçka tjetër, dhe është gjë shumë e mirë, dhe me thënë edhe për solistat nëse nuk ndodhë, si që ndodhë për shambull të kotello që vetëm rolet kryesore normalisht e patën më shumë peshën e shfaqës, si tem flas, jo si teknik, se nuk ka rolet mëdhaja ose të vogla, kjo është vetë rutin pralore ose diçka që ndodhë, si për shambull të libri otello, po nuk është do më thonë që pa tjetër ose rolet mbrapa nuk janë të rëndësishme, se po mos tjenë të rëndësishme nuk ishin ndodhë, do më thonë, si ishin ofru në shfaqe fare. Po shumë mirë kur ndohet gjithë pesha. Gjithë e kryon shumë. Gjithë qka është të rëndësishme, qovë dritat, kostumet, grimi, flok, gjithë qka. Oke, si me ndoni që shkoj shfaqe jam ram, ju personalisht, jeni të knaqën me vetën tuaj, me ekipin tuaj? Normalisht do balerin vete pas kryeres shfaqjes e ka atë senin që donë me bo matë mirë në shfaqjen tjetërë dhe ma rritë ma shumë. Kështu që shdojar nuk duhemi mu kënaqë me qëta, për duhemi me punu për ma shumë. Besoj që kjo shfaqje u pritë shumë mirë nga publiku, ku pa me Duart Rokitje dhe me rikëthimin tonë skenë me pjesën e fundit finalen, dhe ka prutë të publiku si hare dhe gjithë emocion tjetër. Kjo, fizitash, kjo që po e thuhet gjithmonë, ose në balet, ose në gjithë profesion tjetër, nuk bënë më knash, na gjithë kërkoj ma shumë e ma shumë, po sinqerisht një mendim autokritik me qimë, pse jo? A ke qenë i mirë në levizje edhe ti edhe Leonora? Një mendim për vetën të uaj. Nëse, sinqerisht, nëse dojmë tash mujme folë për vetën time, se normalisht kretë trupa e bënë shfaqen, por shfaqe ka qenë më mirë se që e kemi pritë. Se zakonisht provat para premierës, shkojnë zakonisht keqë, për me shku premiera mirë, e këtë herë prova gjenerale ka shku shumë mirë, që edhe koreografi dhe apëtut nga që ka me shku premiera keqë, por nuk ndodhe ashtu, kështu që jemi shumë të knaqen, si ne, si koreografi.
Që prap nuk të regoja ka gabu dikun. Mirë për t'kalla, ja s'pë të mundoj mu. Jo, mirë e pa si sincerisht, sepse me fillim të shfaqes, do me thënë që fillon dueti, janë dy duete që ndërlidhën bashkë, 18 minuta është pak e gjatë, po kur aty shkoj gjithë që ka mirë, me pak fjallë kemi pri që në base mes shfaqes ose në fund ka me ndodhë një ekses ose diçka tjilë, po sincerisht nuk ka ndodhë as edhe edhe eksisi ma i vogël. Edhe ju personalisht, sepse kur ki, për shambull, po flasu në raport e kom pas një duet vogël, të madhaj që është, po nuk është një diçka që munda ekstra e knaqën, ose diçka mundi madhështorë, ose ma shumë inferior nështë, ose nuk është diçka shumë djenje mirës. Po të ke fundit, kjo është një performance e gjatë dhe ne jemi njështë të gjatë, kështë që mujnë me gabue, murzue. Normal, normal, edhe duhet me i pranu ato. Po normal, edhe duhet me qenë profesionist për me te kalu ato, me di që është murzu. Okej, në më zgaboj, ka zgjat një orë performanta? Afërsisht një orë. Është normale kjo, se më falni, po jam pak nuk jom shumë informu me baletin dhe shfaqet fatkeqësisht, po po mundona me dita, është një prej shfaqeve ndoshta më gjata, apo si shkojnë këto? Jo, nuk është njëra prej shfaqeve më gjata. Sa është më gjata, për shembull? Më gjata ka qenë po relationship. Sa? Lidhja, in relationship, një ore, 8 minuta, 10, aty dikon. Mundohemi që shfaqet mi bo jo atë gjata, që edhe publiku mos më mërzit faktikisht të i po, edhe pse shfaqet në shtetet e jashtë me ipën me 3 akte, shembull, ose me 2 orë, me pauza ndërmjet. Mirë po, ne mundohemi mi bo kështu që me qenë sa më të kapshme për publikun tonë dhe sa më të mira. Sa më të mira. Okay, ishte kjo në shfaqet cilës besa ju keni kushtu komplet edhe keni punu intenzivisht për të. Sa ko ju është dashtë prova? Një muj. Në arri të rektu një muj intenziv. Intensive, do më thëmë varët, jo që do ditë kemi punu me orare gjata ose diçka e tilë. Lale ka qenë, e ka rivën në skenë shfaqen, edhe që është asistente, do më thëmë gruja e Mehmet Balkanit, edhe ajo ka punu pjesën e parë, do më thëmë ditë e para ka punu me neve, se me grupet është ma probleme punu, se sa për shumë me një individ. Edhe kjo ka qenë, do më thëmë, puna saj e mirë që me fillim i ka kry me pak fjallë punë të mdhaja, e punë të vogla, matë vogla, ose detajet e skena këtu, kanë arritë pak ma vonë, po besoj që në fund të kompletu ashtë mirë, sa edhe ne vetë jemi befasu, sinqeresht. Edhe projekcioni i ka dhënë vërtet një ngjyrë shumë të mirë, dhe të parush me besoj të publiku, edhe i ftojmë sa ma shumë publikun që të vinë të shojnë një shfaqe pak më ndryshe. Është thënë prej zotrit Ameti që shfaqja, kjo shfaqja dhe të tjera do të kenë reprizat sa të ketë publik. E qka nëse publiku nuk do të ngopet kur me këtë shfaqje? A besoni shfaqja... Se është një shfaqje e tilë cila me të vërtet ki qef me po dhe nuk ngopet kur, se shëveç gjana të bukra. A besoni shfaqje e kaluare me Mehmet Balkanit, është repriza e 25 të saj, dhe ne alo vazhdojmë edhe vazhdojmë me kërku ata, edhe vazhdojmë me bo. Pra, mi ka thona me eti, sa ta kërkom publiku, ne jemi të gatshëm. E ta fisi ma erët, Leonora, që është mirë pritë shumë prej publikut, është duartë rokitë shumë, e besa ju e përsëritët fundin e shfaqes edhe njëherë, këtë besoj për publikun, apo? Gjithmonë për publikun. Përsëritëm, kjo ka qenë, dhe më thonë, me që është, ka qenë ditë ndërkombëtare dansit, është një pjesë më e hareshme, dhe më thonë, edhe më atraktive, se sa pjesët e tjera. Edhe këtë, dhe më thonë, e dha si ide koreografi që me përsërit në fund, po ashtë duartë rokitje, sinqerisht si kemi pritë, se kjo ka qenë, gjithmonë janë gjata duartë rokitjet, jo vetëm këtash, sepse nuk du t'i shgënjej, dhe më thonë, publikun që vinë edhe na përcjelin gjithdoarë, se gjithdo të ente vinë edhe na përcjelin me shumë entuziasm, edhe është gjithmonë, po thuj se si premier. Jo, për një me është dyqysh si kur e kam bo rutinë që pa tjetër më ardhe dhe me na për cilë, sepse i shofim gjithmonë në basë shfaqës që janë njerës të njëjtë, po thujse, dhe më thonë, asë shumë janë lidhë me baletin, gjë që shumë e mirë për neve, edhe kjo ka qenë, dhe më thonë, që ajo lidhja me publikun, gjë që e tregoj edhe në fund, po nuk e kemi prit asë ne që ka me qenë që ka gjatë. Okej, po du tash këta minutat e fundit që na kanë bet, me i kalu me full pak edhe ndoshta për projekte tjera cilat ose keni njës, ose pritet të njësin, jo veç për Fisin e Leonorën, po ndoshta mund të flisnin këtë rase dhe në emër të grupit. Kusht do njës? Atëherë,
Me që është më afër, do më thënë, shkuarja jo në Gratë, në Austri, do të paracitimi atje me shfaqen e Darelet, shfaqe Your Story is My Story, cila u dha këtu premierë dhe që u mirë pret jashtë zakonisht mirë, si tem ka qenë pjesë, do më thënë, se cilin nga balerent pjesë gjatë luftës që kemi kalu. Atje do të paracitimi si fillim, do më thënë, pas taj kemi edhe dy premierë atjera në shtator dhe në nëntor. Besoj që janë caktume, i kemi caktu qysh më herët premierat e sezonit tashëm pas verorë, ku dhe të bëjmë premierën Gjizel me Silvia Tomovën, prima balerinën, e cila edhe me të kemi punuar shumë më herët, me shfaqe tjera, dhe kemi mike gjithashtu të trupët baletit Kosovës. Dhe pas kësaj, besoj që do punojmë me nëzonsin e Mehmet Balkonit, i cili është pashtu një koreografi famshëm, botëror, dhe që nga ka propozuar miku jënë me Mehmet Balkan. A pushonin ndë një herë jo? Pushime verore. Shumë pytje me vend, a po, falim diret. Jo, po mendoj, pushojmë në varët gjithka rrëth projekteve që a kemi shfaqeve, pregaditjeve, mund ndodhë një fest bajrami ose një vitiri ose një djel aty këtu, po më shumë jemi intenziv, do më thonë, gjatë gjithë kohës, po verës, korrikunë dhe gushtën e kemi, më varë, do më thonë, nëse s'kemi nëjë ftesë jashtë ose diçka, po më përgjësi verës e kemi pushëm. Gjithë trupat tashme kanë marë kulturën e punës, që besoj këta e kanë për arsye që do më mja shpërblu diqush publiku që vjenë gjithë të tejtemin, apo. Edhe besoj që nuk lodhe. Edhe i keni aranxhu diqka për korekë dhe gosht, keni vendosë për pushime. Me njësë me ishi u prejta, shalo pashku, Biljem. Pushimet ma të para fillojnë në shpet, dhe me thonë mu ambientu. Një si kemi pushimi, me menu njështë. Me menu. Fisi, Leonora, falendirit shumë që ishit sot këto, ju vetësot, për gjithë mërë është nëtësimi ju pasi u vektom, një shumë të kanëshëm, ashtu që ishë janë edhe në skenë për zatë performantët ju. Ja, falendirit. Shumë falendirit për fisën dhe për krajen.